Në zënësit e kësaj klase të 10, me marrjen e informacioneve teorike mbi tretësirat në lëndën e kimisë, do të zhvillojnë tani këtë njësi mësimore në formë praktike. Me eksperimentin kimik, Alketa Plakiqi do të vërtetoj prezencën e amidonit në orez, i cili është karbohidrat. Për në zënësit, orët mësimore në laborator janë më produktive. Profesorisht në apyt, ne i dim më sakt, kur i kemi porë. Në zënësit e drejtimi teknologji ushqimore në kuadër të punës praktike kanë edhe firmën ushtrimore, në të cilën janë të përfshira tri departamente, AI administratës, marketingut dhe i kontabilitetit. Një herësh në këtë drejtim praktika organizohet edhe në përpunimin e qumshtit, atë të mishit, përgatitjen e ushqimit në kuzhinë, përpunimin dhe konservimin e pemëve dhe perimeve, prodhimin e bukës e pjekurinave të tjera, në kuzhinë si furtari dhe kuzhinjer. Përgatitën për tregun e punës, për shkatësit profesionale, nikësisht realizojnë edhe vizita në kompani të ndryshme. Shkolla e mesme profesionale e agrobiznesit dhe teknologjisë Abdul Frasheri në Prishtinë ofron mësim profesional 3 vjeçar në fushën e bujqësisë në drejtimet, agrobiznes, mbrojtja e bimëve, hortikulturë, veterinari dhe teknologji ushqimore. Kemi bërë, da thotë kemi lidhë marveshje bashkëpunimit me disa biznesi mjaftë, voluminoze, mjaftë noja, të zetë kanë shprej dëshirën që edhe të bëjnë një pagesë në vlerë deri 100 euro, dhe për kohën që ata kryen dhe praktiket. Në hapësirat e kësaj shkolle profesionale për kryerjen e punës praktike, është edhe ferma dhe serrat.